Përshëndetje Fabiol, jemi në Shkup. Po, Linda. Jemi pikërisht, vazhdojmë të jemi në qendër të Shkupit. Në fakt, kemi qenë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve edhe për të parë të dhënat më të fundit do të jenë më shumë se sa 1.8 milion votues. Nesër janë gjithsej në fakt 3480 qendra votimi. Maqedonia është një zonë zgjedhore për zgjedhje presidenciale me sistem majoritar. Në fakt votimet kanë filluar që sot, që nga votimet në ambasadat dhe konsulatat e Maqedonisë së Veriut, por edhe brenda Maqedonisë së Veriut për grupet e popullsisë që janë vulnerabër, siç është për shembull në shtëpitë e pleqshve, për personat e smur ku votimi bëhet nëpër shtëpi apo banesa, po kështu votimet nëpër burgje. Në fakt, në numër votash duhet të jenë diku rreth 10.000 vota, nuk është një shifër e madhe. Por duke pasur parasysh betejën që po bëhet këtu dhe që do të bëhet nesër realisht dhe konkretisht në të gjithë popullsinë e Maqedonisë së Veriut, në fakt çdo votë është shumë e rëndësishme. Ndërkohë, ajo që na intereson edhe më tepër, Linda, është edhe pjesa e kandidatëve shqiptar. A kanë shanse ditën e nesërme në këtë raund të zgjedhjeve? Në fakt, dy kandidatët shqiptar kanë një rëndësi të veçantë dhe do të kenë edhe nesër sigurisht, në varësi se sa vota do të marrin. Votat e shqiptarëve do të jenë përcaktuese për këdo që do të jetë presidenti i ri i Maqedonisë. Asnjëri nga kandidatët maqedonas, as Stevo Pendarovski dhe as kandidatja e VMRO-DPMNE-s nuk mund të fitojnë vetëm, nuk fitojnë dot në raundin e parë që është nesër. Dhe në fakt në raundin e dytë nuk mund të fitojë përsëri asnjëri prej tyre pa votat e shqiptarëve. Prandaj janë kaq të rëndësishme. Por përveç kësaj, këto vota do të jenë një mundësi e jashtëzakonshme negocimi me cilën do nga partitë maqedonase në mënyrë që të kemi një president shqiptar, por që do të zgjidhej nga parlamenti duke ndryshuar ligjin zgjedhor. Dhënia e votave shqiptare për të zgjedhur presidentin e ri të Maqedonisë mund të kushtëzohet me këtë dhe duhet të rikujtuar që Ali Ahmeti, kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim, kreu i Frontit Evropian dhe politikani veteran që ka bërë luftën në këtë vend dhe marrëveshjen e Ohrit e ka theksuar se Maqedonia e Veriut do të ketë një president shqiptar dhe e ka sqaruar në fakt edhe se si do të mund të bëhej kjo duke ndryshuar kushtetutën, sepse duhet ndryshuar kushtetuta që presidenti të mos zgjidhet nga populli me votim të drejtë për drejtë, por të zgjidhet me shumicë në parlamentin e vendit. Kjo është mundësia për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë këtu ka pasur përpjekje sot nga Vlen, koalicioni opozitar, për të prishur heshtjen zgjedhore dhe për të ndikuar tek votuesit, është folur për këtë dhe konsiderohet si një nga shkeljet që nuk duhen bërë sot në një ditë si kjo, kur që nga mesnata ka filluar heshtja zgjedhore. Ndërkohë, ne dimë edhe nga burimet tona që edhe në momentin që ne po flasim, partitë kryesore, grupimet kryesore vazhdojnë të kenë mbledhje takime të rëndësishme të shtabeve të tyre zgjedhore në të gjithë Maqedoninë e Veriut, për në mënyrë që nesër të nxjerrin sa më shumë votues. Sipas sondazheve, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Fronti Evropian është i favorizuar në të gjithë Maqedoninë e Veriut, në të gjashtë zonat zgjedhore nga bloku shqiptar gjithmonë, ndërkohë që nga pala maqedonase ka, le të themi, ka avantazh VMRO-DPMNE, partia më e madhe opozitare. Dhe pikërisht kjo ndoshta bën edhe më të rëndësishme votën shqiptare, sepse mundësia e tyre për të negociuar me cilën do parti maqedonase, qoftë atë që del e para, qoftë ajo që del e dyta, do të kishin votat e tyre, do të jenë një guri jashtëzakonshëm në dorë për të negociuar qoftë për qeverin, por edhe për një president shqiptar. Kështu që është e rëndësishme, por vijat e kuqe duket që janë vënë. Ali Ahmeti ka reaguar ashpër ndaj VMRO-s, duke i kërkuar që të jetë e kujdesshme dhe të mos shkel vijat e kuqe,
Rikujtoj gjithashtu se politika e vëmëros edhe slogani i tyre në këto zgjedhje nga Siljanovska, që është edhe kandidatja e tyre, por edhe nga kryetari Christian Mickovski, ka qënë ne do të uakthejmë Maqedonin. Ideja e tyre është që BDI, që ka qënë target ose shënjestra e tyre kryesore, është ajo që ka marë shtetin e Maqedonisë së Veriut, dhe ata duan të uakthejnë Maqedonasve. Me gjithat... Një politik monoetnike që është e rezikshme për këtë vend. Dhe do të shojmë në fakt, Linda, se si do të shkojnë në zgjedhjet e raundit të parë që do të mbahen ditën e nesër, me të cilat ti do të ndjekësh edhe nga afër dhe pa dyshim do të raportosh për gjatë gjithë ditës së nesër me drejt për drejt për të monitoruar dhe për përsjellë gjitha zhvillimet atje. Linda Karadaku, të falenderoj për të raportim.